Prestigjioza britanike The Sun i ka dedikuar një tjetër artikull Rivierës Shqiptare duke i përshkruar atë si mundësin perfekte të pushimeve me çmime të arsyeshme. Në artikullin e publikuar, renditen plazhet më të mira të vendit tonë si Vlora, Dërmiu, Saranda apo dhe Ksamili, që njihet vitet e fundit si Maldivet e Europës. Ujrat e plazheve përshkruhen si aq të pastra sa mund t'i shihni deri në thellësinë prej 50 metrash. Qyteti antik i Butrintit, pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, renditet gjithashtu si një atraksion, i cili nuk duhet humbur. Një tjetër mundësi favorizuese për anglezët që pushojnë në Shqipëri, sipas mediave britanike, janë edhe çmimet e lira të fluturimeve, por jo vetëm. The Sun shkruan se Shqipëria është një vend me një klim fantastike, ku ka 300 ditë të vitit diell. E përditshmja britanike dalet edhe tek strukturat akomoduese, si dhe baret apo restorantet, teksa shkruan se ka mundësi zgjedhjeje për të gjithë. Sipas The Sky Scanner, burimi i cili është përdorur në këtë artikull, këtë vit rezervimet e turistëve që zgjedhin të pushojnë në Rivierën Shqiptare janë rritur me 96% krahasuar me 2019-ën.